بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا عليم، وفقهنا في الدين، وعلمنا التوحيد. وبعد، فلندريما شوشبا الله جل شأنه درس صلواتت بشنديتت وراطت بكيمت چوش المبسوس للجزين محمد عليه السلام بي فاميلة تي شوكة تي لدي جد مسلمانة تتلت باسوين روغنة تي تيدي تنجبين لازم تندرون يو بشنديسي بشنديت الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشتو چوش كي بي برزدو جمونة قالون إن شاء الله دوت فلاسم كتبايز كتجرات شكور دفرا جمونس rrëth loja të ndekësit njëriut. Apo në ndryshë të temi rrëth loja e vetëvejtës. Përveqin me aqohë të shpeshe e përdojtë të ndekësit. Vetja njëri, apo të temi ndryshë, aja bota në branshë në qdo njëriut, quhet me emrin nefs. Apo me këtë quhet pak ma, që përdojtë literatur, quhet me emrin ego. Allah më të nëshonë në i ka përmenë Kur'anin e tij fistik tri kategori nefse, apo të temi ndryshe tri lloj nefse, edhe i ka përmenë cilësitë e tyre. Lloji i parë për cilin na do të flasim që tash cili njeri, se cili prej jush dhe prej neve, e sheh veten ku është, cilën kategori është, çfarë lloj shpirti apo nefsi ka. Nefsi i parë, Allahu te lëshonë ka thënë Kur'an, nefsi që është i mbushur me t'liga. Apo ndryshe, nefsi apo ego e njëri që e nëzit njëri me po vejpat kësina. Apo e ordron njëri me po vejpat kësina. Allahu që në shonë në Kur'an e përmenë të surën Yusuf, Allahu që në shonë, wa ma uberru nefsi, inë nefse le emmaratu bisufi. Nuk që e ka kuptimin, nuk e shfajsaj vetën time për arsye se shpirti njeriu apo nefsi njeriu është ai që nxit fort për me bo keq. Nxit fort për me bo keq. Illa ma rahima rabbi, përveç ato, nuk po përfundon ai jetë këtu. Thotë, vërtet shpirti njeriu nxit për me bo keq. A më thotë përveç atë shpirt të ati mirët që Zotë e kam shpirt. Pas ka shpirt, së të zëtë kam e përveç. Përveç atë që Allah më zëmë në shumë në kërë shumë. Inna Rabbi, illa me rahime Rabbi, inna Rabbi, vërtet Zotë e më gafurë në rahim, falë shumë në shumë. Në dhe të ndërë, kje kategori, kje kategori, e njerëzve që kanë këtë lënë shpirti, është kategoria kër njeri ju nuk mundet me do përparësi mendjes dhe arsyës. Po ja përparësi del fitus të karjerës, e fshin tyre dëshira të tyre. E fshin tyre dëshira të tyre. Allah a ka pu Zotin a i shabu në Kur'an, që në të në ka fërku njerës, cilët kanë pasë kësi shpirtit keqë, që i kanë zinë me po keqë, po, Allahu dhe në shumë të njëjtë në sure, surën Yusuf, kur fletë për tregimin i Yusufit, pëse që gjithë një dhe shumë. Shumë për jume dhe kini lecu, shumë për jume ndoshtë a kini po dhe felim që është po të të. Allahu dhe në shumë në Kur'anin e ka qëjtë tregimin i Yusufit, tregimin i majtë. Tregimin i Yusufit, e pe i gamberin të qëjtë në emën në Yusuf, Allahu dhe në shumë në Kur'an e ka qëjtë se tregimin i majtë. Qka po dhëtë Zotë i Kur'an, Allahu dhe në shumë në Kur'an, për këtë kategorit njerëzve që kanë kësi shpirtit keqë që i nëzitë në bove që keqë. Allah më të nëshonë e ka përru shërë për grunë e azizit të gjithë, ati sëndutarit të gjithë. Aja e cila e ka josh, Jusuf në alesila. Fëtë Allah më të nëshonë në Kur'an këtë sure, u arra vëtët hun leti hua fi bejtiha ala am nëfsi. Por aja në shkipët cilës ishte aja. Kështë Jusufi, dikush më të thonë, pëse Jusufi shpitsoj, Jusufi më rëtarë.
Ora, sva, ja se kuhë, si ri. Si ri, po konë besitorën dhe Allahu Gjellë Shohë. E Allahu Gjellë Shohë e përmenë, thënë, për aja në shpite cilët ishte ajë, thënë, e joshe në kundështetet të shqirë. E kanë zitë shkot, është mundumin zitë për me bëra Jusufin me katë. Në vëllonë, kjo është ajë shpirtin që në zitë njerën me bo keqë. Kjo është e shpirti që nëzit një në bokesh. Qa mu në me thonë në najfjoni një dhe me që këtë shpirti që në kome e qarë? Këto është e liga ta njerë që kanë kësillaj nefësi, kësillaj shpirti. Që është për që dhe mërë, bota e mërë në shpirti. Jem njerës ku e liga që të mërë e më poshtë një. Këtu fitonë poshtë këta njerës e keqëja. Jo e mira, po fitonë e keqëja. Kjo është përcilësive ti lëj nefësi. Pra, të regjimi kësoj grusë është të kemërveqe e Josh Jusufin, u bërë në nejë keqe, sa që thamë nëse se bërë këtë vje për të keqe që aukë për të ftoj ty, atër u gale në pakë në nejë keqe, tha atër, po ki mu përgus, po ki mu të mundet. Dhe nëse i këthejmë i surës të Jusufin a lezinon, e shumë në nëmonë të formën, cilën në zgjede formën, cilën në zgjede kje kukë, cila u mundu ta që me shpajso vetën e saja. Edhe momentet kërë furë i saja në tjim, atër e qka i tha? I tha, qëpar është dënimi, i tha burë, qëpar është dënimi për ato e cili mu zduhe me që njerëzu familje tome, të drasë grunë tome, me shkë dërru. Dhe shkim dërën e saj, përvec e burëgët apo dhe dëmjashme. A përvejtë kjo është dodoj një nefëse që është nefës shumë i keqë. Nefës i cili e në cilë njërë në Zotin a lupë për këti lëj shpirti. A kjo posë të vëndonat të filonë e shpirti në keqë. Pse dojë? Se vëqë keqë përë, vëqë keqë përë. Dhe na përë në përdojë të filonë e shpirti keqë. E shkatim, pse e zahirë në vëqë keqë përë. Kjo është dodoj i porë i shpirti që Zotin përan për që përdojë, kjo i urdojë njërë për keqë. Qëka mërënda e ti? Mërënda organizmë të tamë që të nëzitë me po keqë, për shkeqë. Edhe e për keqë. Këtu, po që të rëndësim me posë parasysh, në më thonë, nëse i qesëm pëshurje, të këndoj para, i qesëm pëshurje, e mira, e keqë. Këtë rast, ata njerë që kanë shpirtë e keqë, jam në keqë. Kjo është shumë rëndësime, kjo është mëndoj para. Zotin a nuk të shkëmë, Zotin a nuk prarësu si ta njerë se ka kësi shpirtin, nuk e t'ju se e t'ju. Ndo është në element që është, me rëndësime për mërën të është edhe në aspektin e sjerën. Njerëzit që kanë shpirt, kesh morale të kësika, ose vejpra të kësika, dëmjënën një vejpra të kësika. Kjo është se përket nefësi pare që i usë më fondë të beshonu me në nani. Për kam vire a një selam, E ka vjerë një fundë, Muhammedi a.s. ka thonë, në ka pësu një thonë një shumë interesante. Ka thonë, qdo njoni për jush, ku tërë me qenë një biset, e fillu me fundë që, qëtë, gjeratë, qëtë, gjashme, në ka përfëru me ka vjerë a.s. në thonë, në në mëhamdë në lëllahi, në ahmedu ku, në në staimu, në në stafiru, në në të ubejë, në në audu billahi në shururë e nëfusina. Që e kohë këtime, Ndo është e këni vrejtë në gjatë të gjenimës dhe mos i këtë në gjumës të duhet prapë që është këtë fundë, vërtet falendrim dhe të lamdrim dhe të takurin o mahtë të në shonë, për cilët kërkujnë dhim për kratë, kërkujnë falje, të ka i përdojmi dhe nga të ligat e nefësit tërë kërkujnë brojtje. Nga të kësia të vejtës tërë kërkujnë brojtë dhe kërkujnë brojtë. Ndo është e musliman, po të është ka i më prosë Por tëtë me kërku prej Zotit, që Zotit me narun neve prej të liga. Kjo është të rëndësime ditë dhe të ndashtë. Me një fjallë, pas ka një lej shpirti dhe një lej nefësi, që në që shtënë, një lej egoje, e cila po e nëzit ka njërin për ordoj ka me tonë vepra të qia. Ata njerës cilët nuk janë rrugën e Zotit, e kanë këtë lej nefësi, i cili i nëzit vazhdimisht me po vepra të qia. A ka mundësi një me kërë muslimanë, edhe me posë këtë lejtë njërë si ka mundësi, se cilë e tirë vejtën e ti.
Në në kumë me që ku për tjerë, pas e cilin mundet me ditë vetën e vetë, dhe ato qarjet që i ka, ato gabime që i ka, ato të metat që i ka, ato defektet që i ka, duhet më mundu i përmisu. Duhet më mundu i përmisu. Loj i dyt i nejse, për që i nesë për së parasu, se Zotë e ka që i parës. Në shpirt, në rrume për të shpirt, po shpirt ka nejë njështë, në shpirt është aja që e bërë një njësë, në fjallë për shpirt i destirit. Po po thamë nejse është për qëllim brëndësia e një. Në një që të kuptua një, brëndësia. Jeta e brëndëshme e një. Loj i dyt, Allah o të me shamë ka që të brëndë, Surën e Fajr, ajetin e para, Zoti e ka fillu, edhe ka qenë këtë lloj nefsi, ka qenë Zoti nefs apo shpirt çakrues. E çerton njërin. E pore çan janë me urdhën e bokesh. Lloji i dytë i nefsi e çerton njërin. Ai atëm që tash jeni në rol, ti çastoj veprën që e çerton, apo nuk janë atë ajo diçka tjetër. Allahu Surën e Fajr thotë: "La uqsimu bi yawmi al-qiyamah." Bëtohëm ditën e kiametit. Wala uqsimu bin nefsin lëvam. Dhe bëtohëm në shpirtin apo nefsin qëtus. Zotë kur bëtohët në diçka ka vlerë shumë po. Dita kiametit në s'ka vlerë. Ka vlerë po, s'ka më shkatru që s'ka. Bota në fundërë, kjo. Gjithë s'ka shkatru. Zotë kur bëtohët. Ajetin e parë, Surës e Fejr, kiamet. E dyta, Allah o Gjendëshonë ku betohet në lojnë e dytë kategorisë ku mundë në fund disa njerës. Që e ka në shpirtin, qëka shpirtin i paska në ta? Që i qërtan ta. Kur dykush do me bo një lejë për keqa, e qërtan. Kjo është ka onën pozitive. Spa ku për do me bo një lejë për keqa, e kështë që e lejnë e zirë të në përse më nësa keqa është. E ka ndalu Allah o Gjendëshonë. E ka ndalu për i gamrejnë a një sëllë, këtë vejë për që ka vëtëm në punë, nëse si tëmë për fjollë, po fletë bradë, e që e dëgjënë. I shëndrysh i tërë, i fletë në dërgjezja. Kjo lojtë në jërësit, e dhe përse është talan që të të përkohon, në është shpirë që të të posë muslimonë, me gjitha të në krahësim dhe të porën, kjo është shumë pozitiv. Se kjo spoku, kjo është nërsi aty e njështë në bojnë veprat këqia, po kur i bojnë veprat këqia, pënduhen edhe bojnë të alën veprat këqia. Po pënduhen, po nështë në mundën me nërë me që në rusë të e, prapë të thejnë nga përë, prapë pënduhen, bojnë veprat mija, bojnë që të e kanë kërësi, edhe mire dhe keqë. Kjo është lojë dyti nërsi që Allah o Gjendëshonë në Koran për qënë, Allah o Gjendëshonë në që të njerën, a mërë qimë në tja se mërë në qëka tjetër. Ona pozitive dhe amë është, njerë që ka këplej nefësit, ka në tërgjegje, edhe e ndjen peqen e në kofë, e ndjen që po përbërë. Që ka në tësa njerës, a i porë, a i si të edhe që po përbërë, ka të zonë, të të përbërë, në që keqë. Asë që i prokopu, a taj po përse po të obra, i thu ka njerë një etan, se kjo harë dhe ka në ndëzën kjo është lloji i dytë edhe lloji i tretë që Zoti e përmend pranë. Kjo është shpirti besimtarë. Muslimani i devotshëm. Shpirti i Zotit ka qenë një shpirt i çef. Shpirt i jashtë. Shpirt stabil. Pse? Se kjo ka qartë hartën ku ka më shku. Kjo e din hartën ku ka më shku. Ka duhet më shku. Kjo e din në kërë Zotit. Kjo e din që në gjerën të kërë është me i pashku që së rrugës që quëtë në rrugë të drejtë aja që të jesë të rrugë. Allah po zemë në shabat. Allah po zemë në shabat. Një prej surën të rrugën, nëse nuk e ka bëjt anë atë surën. Se ka mundësi në gjatë të rrugën, nuk ka bëjt anë i surën. Allah po zemë në shabat. Në jetën në surën e në feqët, bëherët, këpura një përzimin që tash Allah po zemë në shabat të surën në feqët, që të bini, tash është ajetë të cilë zotit të tërën. Atjene se s'ka përre surën në kriyame. U betohet zotit ditën e kiametit, edhe betohet shpirtin qëtus, surën në kriyame. Tash të surën në feqët, ajetë të fërën. Allah po zemë në shabat i drejtohet që të shpirtin qëtë. Dhe gjerë e përfundimin e ti, të shpirtin ka më shku,
يبقى الله جل شأنه بيتكلم في الرفيق. طبعا الله جل شأنه يا أيتها النفس المطمئنة أو تشبير تيجيت اعتراض تيجي أشبير تي مسلمان تيجي أشبير تي بسنتار تسيجار أي تيجي أنت كبتو هارت هذا الدين شكا زودي بيتران شكا قد عشان قبلهم قد الله جل شأنه ارجعي إلى ربك راضية مرضية قد يوم من الدين من دون بيكسي بودة زودي اعتراض تفور تقول او تشبير تيجيت او تشبير تي بسنتار كثب تزودي كاتي بريار por das dias que ele tem tesouro e rouba o dinheiro de cima de que tem que sabe tesouro de e che e que não achou o tesouro zote e que não achou o dinheiro está a minha sete já espírito e tinha que não achou o tesouro zote este que não achou o pudo tal o pudo tal na atividade يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي صدق الله جل شأنه تشبير تيجيت شيء كناشر من زوتي وزوتي وش تكناشر من دي كثرت زوتي فوتن ميسن أربت تمية تمية من الله جل شأنه أربت تمية تمية من الله جل شأنه وادخلي جنتي që kjo është tjetë që nga dhe në posë personet? Që kjo është tjetë që nga dhe në posë? Që kjo është tjetë që nësë abullojnë në kjerem, që kjo është tjetë me qëtë cilëzi që Allah ose dhe shonë në përme? I knoqën në Zotit, Zotit i knoqën. I lumëtër, stabil, i qindë. Pse i lumëtër? Pse i qindë? Pse stabil? Ka orë të qëtësi? Ka orë të rahatia muslimana që janë qëtë tjetë jatë në labi? Kjo rastisht në borë, ka burën tja. Kjo burën përshkak që muslimoni është i bindur në Zotën. Muslimoni është i bindur që e mira dhe e keqë e ndore në Zotën. Se gjithë qka që ndodhë këtë botë, ndodhë si pas vëlletit dhe lejes të Allahu të në shumë. Muslimoni është i bindur se kjo jetë cilë në jetuj, është e përkashme. Zotën në ka kriju me në asprovu, dhe largohet prej këshia, mundohet që mu atriku, mu fiksu me këtë shpirtin e mirë, për cilin po fletë Allahu që më dëshonë mu dhe pejgamberi i ti, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Për fund, të zëtë më dëmë, shtruhet pyetja. A ja këna dhënë diagnozën vetës tonë, në ditë të qëfar dhe shpirti kemë? A kemë shpirt që përnalëci më keqe? A kemë shpirt që të usë? A ho kemë shpirt që? Të s'kone me shumë të një vjetës. Je vetë ku mi e një vjetës. Të du t'ja në t'ja kërës në vjetës. Tu bazun t'ja e t'Allah, o të në shumë dhe t'ja në vjetës. Të jënë t'ju dhe i nejse, që të du posë të asush. Për me kuptu më alerë, para e kërë në formë për recetë, qësh me posë shpirë qëtë. Qëka du në posë për asush, janë katër qona, me lirë që shpirë t'ju në komi qenë, Thehëm të Zotë jo, ti knoqëm me Zotën, Zotë i knoqëm me ty, futën mesin e rëpët më i të mirë në gjëretin ta. Që kja përë? Kjo është rezultati. Cila është receta? Do të shumë për një minutë, ku më shumë stabilu për receta. Se si zakonisht receta është shkot që kërë jam ta. Borra ka lallak mërë, a mo receta është shkot. Shkuet edhe shkimi si shpeta. E këpon të anjës si shpeta që kërë. E bubekre në tja Allah, të të pejgamberi një dit, në të pejgamberi një dit, ishëm rrungë të du, undar, e bënë një vijë drejtë në du. Onash, asoj vijështë, në të mojtë dhe në djohë, i bënë në vijat të lakurë. Edhe tha pejgamberi, kjo vijë drejtë, është rruga e Zotit. Të vijat onash mojtë, asë djohë, asë të lakurë, jenë qërë së ka që i këmë qëtë maherë. Jënë rrugica që është së kaqe, që nuk tjetë fumin, po në krytë të cilës për atyre vija të lakune, rrugve, që është së kaqe, është ka një shejtan i cili i fëtën njerët në tjartë e nërët. Apo dhina në poqinë, në shku që së i vizdejtë. Receta për fëndë, e por apër në të në zotën së poshë. Me përmenë zotën së poshë. Me përmenë Allahë në
bon po, i loqi po. I dyta që shumë rëndësi, duhet me mundu vetën të ujë. Bo së të lahat. Dhe po vetë atë mija. I mërujë për të këshia. A i ka po ato vojza që piqurë ma në kjenë e punëve në vinë e trupës, diçka në në rinë, pa honga të jetë për me disë qka me u kiva. E dhe më në shumë. Sot në gjëjnë, atë qëllë të kuta. Apo të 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 mezullu vetë ato me i patet në afë. Ka një edhe me të punë të shpira. Së shpëndimi me matë e ka lotë të qërë. E treta, mishtu vetë të mija. Sa ma shumë e po vetë. Sa ma shumë e po vetë të mija, e dhe kohë të nëse kulturët që mo me kalume. A i shoku që ka kërku me pe i pejgamberin në kërësi. Pejgamberin kërën vetë që ka du që ka kërën, që du dhe kërën dhe ty në gjelet, nuk është shtu, e shtu pashtu. Ka kërën dhe kërën sejtë, sa më shumë. Sejtë dhe më forë, sa më shumë. Qëtu e në katër i dalë që përfshien dhe recetin që Allah Zotin amë nësat që tu s'kem nërëj me haqë pare, tu në kem nërëj vetën që ka kërën të me shpëtu grupën Allah, të në shumë, kërën të në استغفر الله